Vendimi Komisionit të pavarur për median për të klasifikuar programe si Big Brother Viv Kosova 1 dhe Big Brother Viv Kosova 2 si të pa përstashme për moshën 9-18 vjeq. Ashtu si shëndodhe me programet për të rritur, kanë cidur agimin e moderatorit të këti spektakli, i cili ka akuzuar këtë komision për veprim në kundushtime praktikat evropiane. Komisioni pavarur për media, i cili ka vendosu që të kodohet tipi i programe për reality show, në këtë të Big Brother Viv Kosova, dhe për këtë veprim në një rrug në kundushtime praktikat e shteteve europiane që këto formati klasifikon në kategorinë e filmeve për të rritur apo me pull të kuqe, ka thënë Hamiti. Si pas Hamitit, kjo regulore ka për tendencë që ti përmbush kërkesat e grupeve të interesit të caktuar më shumë sa të politike. Licenza për këto emisione shëtërgomtare dhe të imtash në asë një shtetë proper e ndimor nuk aplikohet kodimi, ka shtuar Hamiti. A i e përfundu kritikën e ti duke thënë se ndonë se klan Kosova ka paracitur argumentet gjatë gjithë diskutimit publik për mos e kodit, si pas tjes argumentet nuk jamar për basën këpëmëja. Vetën duhet ju rikujtoj që pojmë në vitin 2024 dhe jo në vitin 1994 ka përfunduar a i.